dhuratat magjike. Një herë një kohë, na ishte një fshatar i varfër i quajtur Ron, që jetonte në një fshat të vogël me nënën e tij. Ata nuk kishin para, dhe kështu ai vendosi të shkonte në një fshat tjetër për të kërkuar punë. Nëna i dha me vete 3 copa bukë për drek. Meri këto, dhe të lutem, ki kujdes, dhe ruaj e veten birë. Mos u shqetëso, nën, shumë shpejt unë do gjej punë, dhe problemet tona do të mbarojnë. Roni eci me orë të tëra në pyll. Erdi muzgu, dhe ishte i lodhur, i uritur. Prandaj, vendosi të shplodhet në pyll. A i gjeti një listë të madhë dhe ullë në një dek të ti për të qeni sigurt nga kafshët. Por pa pritur, para ti u shfaqen 3 mjelma të kliqeni që ishte pranë. Kur dolën në tokë, ato u kthyen në ëngjëj. Roni i pa i mahnitur. Një nga ëngjëjt e pa dhe i drejtoj gishtin. Shiko, një njeri! Mirë, po një njeri nuk mundet të na shoh. Pra i duhet jetë një njeri i mirë, sepse vetëm njerëzit e mirë e durojnë dritën tonë. Më thuaj çfarë je duke bërë këtu në këtë pyll, në mes të natës, o njeri? Unë kam ikur nga shtëpia për të gjetur punë në fshatin gjitur ose në qytet. Nëse ke ikur nga shtëpia për të gjetur punë, duhet të jesh në një problem të madh. Ja, mere këtë. Kudo që do ta vendosësh këtë deg, do të të shfaqet një shtëpi. Shtëpia do të ketë çdo gjë që ka nevojë një njeri. Shtrat për të fjetur, rroba në dollap, ushqim në tavolinë dhe para në kulet. Pra çdo gjë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Tani, duhet të largohesh nga ky vend, sepse në engjit nuk lejohemi të flasim njerëzve për një kohë të gjatë. Menjëherë, me dhuratën tuaj, unë do arriti jetoj kudo mjaft mirë. Faleminderit. Kështu, Roni u largua nga aty dhe vazhdoj rrugën në pyll. Papritur, pasi ra nata, filloj një shi i dëndur i shoqëruar me gjëmime dhe vetëtima. Roni po bëj gati të vinte degën në tokë, kur pa pritur dëgjoj një zhurmë. Dikush po dridhej. Roni shkoj në atë drejtim dhe pa një familje që po dridhej në shi. Çfarë ka ndodhur? Pse jeni këtu në mes të shiut që të gjithë ju? Po, shtëpia jonë u shkatrua nga rufet mbrëm. Edhe tani, ne nuk kemi se ku të jetojmë. Ne jemi të varfër dhe nuk kemi para për të ndërtuar shtëpi. Fëmijët e mi janë të uritur. Ata ka nevojë më shumë se sa unë. Ja, merreni këtë. Kjo do të zgjidhë që të gjitha problemet. Oh, faleminderit. Si do mund të ta shpërblej mirësinë një ditë? Vetëm më lini ta kaloj natën këtu. Nesër në mëngjes do vazhdoj rrugën time. Ju mund të rini sa të doni këtu. Roni në mëngjes doli nga shtëpia dhe vazhdoi rrugën e tij për të kërkuar punë. Ai eci gjithë ditën në pyll dhe natën vendosi të shlodhet. Këtë herë, ai gjeti një shpellë të vogël në anë të një faqe kodre dhe vendosi ta kaloj natën atje. Kur po ecinte gjumi, ai pa të njëjtën dritë të çuditshme në qiell. Mjelmat ulën në tokë dhe u kthyen përsëri në ëngjëj. Një prej tyre pa Ronin përsëri. Po i njëti njeri, për sëri. Mos po në antjek gjëti. Dhe për më tepër, çfar bën këtu njëherë? A nuk të dham një shtëpi magjike mbrëmne? Atëherë, pse je për sëri në pyll? Unë nuk mund të mbaja shtëpi magjike për vete. Dhe Roni u tregoj ëngjëjve çdo gjë që kishte ndodhur një natë më parë. Dhe, prandaj, mua më duhet që të shkoj në një fshat tjetër për të gjetur punë përsëri. E po, ajo që ke bërë mbrëm ishte mirësi, por edhe çmenduri.
Ne nuk mund të t'japim përsëri diçka aq magjike sa shtëpia që të dham. Por mund të t'japim këtë. Një pjatë që nuk të lë kur të jesh i uritur. Kjo pjatë prodhon çfarë do ushqimi që ti do dhe e prodhon për aq njerëz sa të shiron. Merre këtë dhe këtë herë mbaje për vete, mos ja jep njeriu dhe tani të lutem largohu që këtej. Faleminderit shumë. Po largohem që në këtë çast. Roni vazhdoi rrugën në përpyll dhe shpejt mbërriti në një fshat të vogël në mes të pyllit. Pa pritur, ai pa një burr plak që po ecte me një dëng bari në kokë. Ai ishte aq plak dhe i dobët sa gati po rrëzoi nën peshën e dëngut. Roni shkoi ta ndihmonte. Xhaxha, ti nuk duhet të mbash një peshë kaq të madhe në këtë mosh. Lërm të ndihmoj. Plaku e mori Ronin deri te shtëpia e tij. Aty Roni uli dëngun. Shumë faleminderit, bir. Ti më ke ndihmuar jashtëzakonisht shumë. Më fal xhaxha, po ti pse punon kaq shumë? Nuk e asnjëri fare që të të ndihmoj? Unë jetoj vetëm me gruan. Po të mos punoja, ku do t'i gjej aparatun për të bler buk? Ai është plak i dobët. E vetmja gjë që mund të bëj është të pres bar. Por edhe kjo tani po bëhet e vështirë për të. Duket sikur ju nuk keni ngrëm prej disa ditësh. Prandaj e kuptoj pse jeni kaq të dobët. Merre këtë xhaxha. Kjo do të prodhoj ushqim sa të duash ti. Dhe çfarë ushqimi të duash ti? Mund të harë si pas qefit dhe të bësh i fort për sëri. Por, kjo të përket ty mordjal, ne nuk mund të marim. Ju keni më shumë nevoj se sa on. Unë jam ende i ri dhe i fort. Mund të gjej pun me lehtësi. Bajeni pra. Vetëm më lini të fleson të këtu me ju dhe të andaj mushimin bashk. Kështu, Roni i kërkoj pjatës supë të ngrot, byrek me perime dhe një kek me fruta. Të tre e ndan së bashku ushqimin. Të nesërmen në mëngjes, gruaja plak i paketoi atij ushqim për ditën dhe Roni u nis për në pyll. Ai eci gjithë ditën dhe natën gjeti një zgavër të vogël në një pemë, aq sa për të futur dhe për të ushtrir. Sa po ushtri, ai pa të njëjtën dritë në qiell. Tre mjelmat u ulën në tokë dhe u kthyen në ëngjëj. Ti për sëri. Po tani, çfar po bën ti këtu? A nuk të dham brëm një pjatë magjike e cila prodhonte ushqim? Të lutem, mos ta thuaj që ja ke dhënë njeriu tjetër. E, në fakt ja dhash. Një çift plejsh kishin më shumë nevojë se sa unë. Dhe Roni u tregoi gjithçka për çiftin që kishte takuar një natë më parë. Oh, po tani, çfar të diabim? Nuk ka asnjë problem. Nuk keni pse më jepni ndonjë gjë. E po duhet të t'japim sa herë që takojmë një njeri që duron dritën tonë. Por mos haro, kjo është dhurata jon e fundit. Meri këto këpucë. Ato të çojnë në çast kudo që ti të kesh dëshirë. Oh, këto do më hynë shumë në punë. Të lutem, Meri, edhe largohu nga ky vend dhe këtë herë mbaje dhuratën për vete, ha? Faleminderit. Kështu, Roni i veshi këpucët dhe shprehu dëshirën për të shkuar në fshatin tjetër. Në atë çast, ai u zhduk nga pylli dhe u shfaq në fshatin tjetër pranë një bujtine. Roni vendosi të kalonte natën atje. Teksa po hante darkë në bujtinë, ati ju afrua një udhëtar tjetër. Më falni, a mund të ulem këtu? Sigurisht, pse jo? Eja. Quhem Johnny, po ju si quheni dhe nëse mund ta di nga vini? Unë jam Roni dhe kam ardhur këtu për të kërkuar punë. Po ti me çfarë merresh? Ah, unë kam punuar shumë për 5 vitet e fundit, larg shtëpisë madje dhe me zipres të kthehem atje. Në fakt, do të vazhdoj rrugën me njëherë sa po të mbaroj darkën. Ti do udhëtosh natën? Ti nuk e di se çdo të do të të marrë malli për shtëpinë. Djali me zi po më pret, Ron. Do të kisha shkuar 2 ditë më parë, po të mos ishte për shkak të shiut dhe stuhis. Me ç'duket edhe sonte do të bjerë shi. Le të bjerë, unë do të shkoj në shtëpi. Eja, më ndiq. Vishi këto.
Pse? Këto këpuc të qojnë në shtëpi në qast. Unë nuk nxitoj për të shkuar diku. Ti ke nevoj për to më shumë se unë. Kështu Johnny veshi këpucët dhe në qast u zhduk për të shkuar në shtëpi. Të nesërmen, Roni shetiti në përfshat për të gjetur punë, por punë nuk gjeti. Në mbrëmje, ai u kthye në bujtinë. Ai shkoi në dhomën e tij dhe ishte gati të flinte kur pa të njëjtën dritë të çuditshme. Mjelmat dhe përsëri engjëj. Ti pa dyshim që je duke na ndjekur ne. Jo, unë nuk po ju ndjek. Me sa shok puzët të kanë sjell këtu në qast, por pse je përsëri këtu në bujtin ti? Unë të ktheshe në shtëpi dhe të vije përsëri këtu në qast sa herë që të doje. Ti ende i ke këpucët, apo jo? Jo. Roni u tregoj atyre për udhëtarin. Ne nuk kemi asgjë se çfarë mund të t'japim. Nuk ka asnjë problem. Mund të t'i kthejmë përsëri dhuratat po të duash. Të t'i kthejmë nga ata që ua ke dhënë. Mendohu, po të na kërkosh shtëpinë, nuk do kesh më nevojë të punosh asnjë ditë. Mund të jetosh i lumtur me nënën tënde. Ose, po të marrësh pjatën mbrapsht, ti dhe nëna jote do ta keni ushimin më të mirë në botë. Dhe ti nuk do kesh më nevojë të punosh shumë. Dhe, me këpucët mund të shkosh në qast nga shtëpia për në punë. Cilën nga dhuratat do që ne të ta kthejmë? Asnjërën. Të gjitha ta njerëz që u dhash dhuratat kishin nevojë më shumë se unë. Unë jam i lumtur, ja, kështu si që jam. I ri, i fort dhe me dëshirë për punë. E po, kujdesu për veten pra. Engjit u zhdukën dhe Roni ra në gjumë. Të nesër me në kur u zgjua. Jo nga gjumë i birë. Nën, qëfar po bëndi këtu? Qëfar? Ua! Shiko qëfar i ka ndodhur shtëpis birë. Qëfar është kjo? Shtëpia jonë, pa pritur u këthye në vilë. Si? Pa pritur, një mjelë më fluturoi dhe u fut nga dritarja. I la një letër të mbështjel në prehrin e Ronit. Roni e hapi dhe e ledzoj. Ne të vum në provë, Ron. Po, njerëzit të cilve ti u fale dhuratat e tua, kishin nevoj për to më shumë se sa ti. Ata kishin më shumë nevoj, por për shkak të mirësis dhe bujaris tënde, ti i meriton ato. Me respekt, miqtë tu, engjëjt. Kështu, Roni dhe nëna e tij jetuan të lumtur dhe në mirëqenje për gjithë jetën e tyre, por kur nuk harruan të ishin bujar dhe të ndanin fatin e tyre të mirë me të gjithë njerëzit përreth.